Dy gëzime i ka agjëruesi. Gëzimi i parë është gëzimi i iftarit kur ai prish dhe gëzimi tjetër është kur do ta shohim Allahun xhelle xhelaluhu. Kur do të him në xhennet atje, ai është momenti më i mirë i atyre momenteve më të larta në këtë botë që njeriu i kalon, ai është momenti i xhenetit kësaj bote para xhenetit botës tjetër, se disa dijetarë islam kanë thonë, kush nuk futet në xhenetin e kësaj bote, nuk ka mundësi me shku në xhenetin e botës tjetër. Atë xhenet më të madh se pritja e momentit të iftarit dhe ato kandilat apo pritja e fëmijëve që e presin me gëzim të madh apo ato fëmijë 6 vjeçar, 7 vjeçar, 8 vjeçar që agjërojnë 30 ditë Ramazan, paramendo çfarë atmosfere kanë, çfarë ëmbëlsie kanë. Andaj agjërimi është atmosferë, agjërimi është gjendje shpirtërore, agjërimi është lutje e sinqertë, muhabet me Allahun që duhet me bona. Prandaj provoje, o ti i cili nuk agjëron, provoje, provoje se si është agjërimi, se me të vërtetë nuk do të zhgënjehesh nga Zoti jot.